Katër gjatarët e natës mbetën në burg, në këtë mënyrë ka vendosur gjykatësi Ardian Aliaj, Kuri Gels, Hal Musaj, Aleksandër Daci, Kristi Koleci, Bashkim Mellunxha, në bashkëpunim me njëri tjetrin, vitin e në orët e vona të natës karburantet në zonën midis Tiranës, Elbasanit dhe Pogradecit. Gjykata e Tiranës ka vendosur arrest me burg për 4 persona të cilët ishin përfshirë në një band në vjedhjen e karburantëve. Gjatarët e natës kishin realizuar më shumë se 10 vjedhje, ndërsa prej tyre ishin personat që shërbenin në këto karburante. Një sasi e konsiderueshme parash, si dhe dëmtime në këta persona, janë akuzat që rëndojnë mbi 4 të arrestuarit, të cilët sot kanë marrë masën e sigurisë arrest me burg. Këta shtetas u arrestuan 3 ditë më parë nga forcat e policisë së komisariatit numër 1 në kryeqytet, ndërsa në daljen e tyre para gjykatës mohuan akuzën. Organi akuzës pas provave filmike të marra nga kamerat e sigurisë në karburantet e vjedhura ka mundur të identifikojë autorët si dhe të zbardhë skemën e përdorur në vjedhjet e realizuara.